Gjatë ditës së dytë të vizitës në Bruksel, zëvendëskryeministra dhe ministra Punëve të Jashtme dhe Diasporës Donika Gërvalla fillimisht takoi grupet politike në Parlamentin Evropian. Në Parlamentin Evropian, ministra Gërvalla u prit nga Manfred Weber, presidenti Partisë Popullore Evropiane, Philippe Lamberts, bashkëpresidenti i grupit të Gjelbërve në Parlamentin Evropian, dhe eurodeputeti Klemen Grošelj nga grupi Partive Liberale. Në komunikat, thua se gjatë këtyre takimeve, ministra Gërvalla i njoftoi eurodeputetët rreth arritjeve mbreslënëse të Kosovës në shumë fusha dhe aspiratat euroatlantike të saj. Bisedat u përqendruan dhe rreth zhvillimeve të fundit në Kosovë, duke përfshirë situatën e sigurisë pas aktit të agresionit të Serbisë dhe i Kosovës. Ministra Gërvalla falenderoi eurodeputetët për rezolutën e fundit të Parlamentit Evropian, ku me gjutë të vendosur u dënua agresionin serb në bajsë këtë zveçanit 24 shtator. Ministre Gërvalla, takime zhvilloi dhe në Senatin e Belgjikës, të cilën e informoi rreth progresit të Kosovës në fushën demokracisë dhe sundimit të ligjit të drejtave të njeriut, grupeve të marginalizuara dhe të drejtave individuale të pjesëtarëve të komuniteteve pakic. Ajo theksoi përkushtimin e Kosovës për antarësimin në Këshillin e Evropës dhe falenderoi për votë pozitive të Belgjikës në etapën e parë, tashmë të përmbyllur të antarësimit dhe shprehu shpresën e saj për mbështetjet e delegacionit belg